Ngjarjet e fundit në të cilat veprimet e policisë janë bërë objekt hetimi dhe nga SHÇBA por dhe prokuroria, kanë risjell në vëmendje rolin e psikologut. Psikologu ka për detyrë në forcat speciale të shmangë cilin do që ai është i bindur se ky person nuk është në gjendje normale për të realizuar detyrën. Risku që merr përsipër një person që është i stresuar dhe që i kanë kryer një detyrë në forcat speciale është i lartë. Ndaj qoftë edhe ndaj qytetarit, në atje qoftë edhe ndaj vetë personit kriminelit ose individve të cilët do të ndalohen, arrestohen dhe dënohen para drejtësisë. Pra, këtu funksioni i psikologut është determinant. Donëse me ligj dhe në strukturë, psikologu është në çdo drejtori vendore të policisë, askush nuk merret me efektivet që janë në terren. Normalisht çdo komisariat duhet të ketë psikolog. Sepse duhet të jetë sa më afër efektiva që ndeshën në terren me krimin, ndeshën me persona dhe që ushtrojnë det për det detyrën dhe kjo detyrë ka rrezikun e vet më rënd, kanë përqindjen e madhe të zgjidhjes së problemit për cilën ata ndeshën në terren dhe njëkohësisht pastaj në këtë zgjidhje nëllin edhe problemet e tjera që bardh vetë punoj si policisë psikologike, që mund t'jenë stresi i lartë i ti para që ka shkaqe sociale apo shkaqe të tjera që ne i dim po thuj se gjithë, sepse në gjofë se ne do t'a edhe nga studimet që janë bën, dije që pjesa më madhe 60% e punojnë të policisë punojnë në nivel të lartë stresi. Pak ditë më parë një operacion antidrogi shkuar keqi jo vetëm që rezikoi jetën e efektivve, por bëri që grupi të ndalonte si të dyshuar një gazetar teksa kryente detyrën. Për rastin shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat nisi verifikimet, ndërsa veprimet e policisë po hetohen dhe nga prokuroria.